Sekretarin për marrëdhëniet me publikun Silva Cakaj në Partinë e Lirisë. Të ardhurat ditore të shqiptarëve vijnë vetëm nga puna, kryesisht në sektorin privat, dhe rrogat janë aq të ulta sa nuk ju lejon atyre mundësinë e kursimeve. Por një tjetër e dhënë rrezikon shqiptarët, të cilët nuk punojnë në administratën publike dhe nuk kryejnë trafiqe narkotikësh apo kontraband. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, për 6 mujorin e parë të vitit 2022, vlera e investimeve të kompanive shqiptare jashtë vendit arriti në shifrën 60 milion euro, 3 herë më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe njëkohësisht niveli më i lartë që për i vitit 2011. Pra, informaliteti, mungesa e punonjësve, trajtimi fiskal i pandershëm dhe i pabarabartë, kontrolli i tregut nga oligarkia dhe korrupsioni detyrojnë bizneset shqiptare të largohen nga Shqipëria drejt vendeve të rajonit apo edhe më gjerë. E të gjithë ne e kemi të qartë që ky është një efekt domino, i cili nuk bën asgjë tjetër veç se detyron shqiptarët të largohen si pasojë e papunësisë së lartë dhe rënon e shpopullon Shqipërinë. Agenda e shpopullimit i shërben hajdutërisë, mosdhënjes së llogarisë, korrupsionit, trafiqeve e shumë fenomeneve të tjera kriminale që lulëzojnë në Shqipëri. Vazhdimi me këto ritme do të çojë në falimentimin e Shqipërisë pasi largimi i forcës së punës jo vetëm që çon në krizë bizneset, por ul ndjeshëm të ardhurat në buxhetin e shtetit, duke bërë që shteti të mos kryej dot asnjë investim, të mos paguaj dot pagat e pensionet, të boshatiset e pashmangshmërisht të falimentojë apo edhe fatkeqësisht të dalë në shitje. Çdo ditë që Edi Rama dhe qeveria e tij vazhdojnë të jenë në detyrat e tyre, Shqipëria dhe shqiptarët shkojnë drejt greminës. Prandaj zgjidhja e vetme është përmbysja e tij dhe e kësaj qeverie një orë e më parë. Ju faleminderit. Mendoj që atë sekretarin për marrëdhëniet me publikun Silva Caka nga Partia e Lirisë në këtë deklaratë për media ndodhi